Komuna e Prishtinës në qeshurë këtë viti ka bërë të ditur se për të gjithë ata që dëshirojnë të adoptojnë një qenë endacak do të përfitojnë subvencion në vlerë të 50 eurove. Ne kemi dalur këtu në sheshin e kryeqytetit për të pyetur qytetarët sa kanë vendosur ende të adoptojnë një qenë endacak. Më mërë bërë e jo, bra, të prezentore e lëpak, më përë shërë një halë sari njeri gati. Ty i përë, kërë kërë këtë tërë dhe në këna pasë shërë, di kërë kushtu, më ta kërë të gjëronë në këna pasë tërë atë edhe. Mirë po, ato shë dushme e gjithë verë, dhe sërë sërë e bërshme. Më përë të më bjëdhonë, më më ditë sa pare, se ka njërë që kanë qefë, e dinë mi bajtë, vëlletim, shka zë banë. Se këmë sfa mërbeja që është vendimi dur, duhet me gjithë një zgjidhje tjetër. Po, me mora ta, me posën i fa organizimi, me i dohën qëtë me ku drave në qyshe, ta në ta vitu zdukën, me i dohën ato të kala kandela të ishë që zvogluën. Në da, bënë me hekë, së dhe një shënera e kena benzin, me mirë botë me hekë, po me hekë, mos me nëse po, kur po dalëm, po në hajnë, po në nga smujnë, për zëtëra, po, me marë po, po edhe me jabani, po, srej more me, që aty me lanë, mos me, se ata dalën, se njëri që i dalë, ata janë gjallë. Ma heret të përshë jo në për qytetë, se në, nuk kemi mujtë, në ashtë allë, për ka bojnë ashtë ta, por nuk kemi mujtë të shumë me pangën qenë në për shemën rrugëve. Jo, e kishë adaptu një qenë për 50? Jo, jo. Me thonë pse. Jo, se s'ka nevojë dhe s'ka pse. S'ka më kur i fasë shemën dhe vëshë që ta adaptoj një qenë, pse me adaptu atë qenë. S'ka nevojë vëshë, këtu në herë e përshë kote ma hershme, dhe thashe dhe e cika pak ma herë. I kanë lërgune përshë jo me kohë, edhe kam pas interesim edhe me kohë, që nuk ka pas e përshë jo pse qëllimin që të mujmë bojë dishka, po gjithë i kanë hjeken e përshë jo, me kohë i kanë hjeken. Nuk është e realitet, me unë nuk përshë jo ato realitet që të bojë që ato unë. Nuk është realitetën, nuk është qëtërësysh me atët me adaptuën, me adhonë 50 euro, me është ta marin qenin e ta marin, e atërë të nga shemë e bu me to. Unë së mëndaj që është arsysh me përshka këse njeri u ka më shumë lirë se sa një kafsh, po pavarësysht jam pro atë unë që është përshamon një përstërtet i mirë edhe është një iniciativë e mirë, po unë kësha bo apel qeverisë dhe qëtërëve që me bo një kafsh zërëgjikë, ku mund të tajtohen kosha, në qenë, se në tira mocët, që mos të jenë në rrugëve, përshka këse dhe këta kanë shpirët, dhe këta, dhe më thonë, e dojnë atë lirin e ty në. Për 50 euro, ju e të thëmë drejten, në maherët këmë koni rikë, mbojtë që janë shpirë shumë, edhe i këmë doshtë, qështë si fëmi, po me kalimin e kohës të rritë, mandetën e të në kosht, s'kam që e mbojnë shpirë kosht. As një për i kofshë, edhe pse në të mira, dikuj i pojnë që tri unë edhe pse jetoj vetë në shpi, po kështë që së mendoj që i kofshëtën është pa pasërti, sa dukshë të kujdesesh për to prapë se prapë është kofshë. Po, është vendimi që lumë, se jo, se i kafshëshin fëmijët, ka pas rast edhe një gruë që ati në televizion mollë që i kanë nga të smuë qëtë, kështu që ka qenë vendimi mirë, se jo. Ata që kanë dëshirë, me marë, me majtë, ne, ju. Pëj, duhet kur të marsh me këqyrë, me unën nuk kam. Asë ku, jo më ndërtu një strejmore, kuptuhet, po se di që ka përbëndu që 20 jetë.